Shkodra është një nga rajonet që vazhdon të ketë nivel të lartë të papunësisë në Shqipëri. Zyrtarët vendor pohojnë se po bëhen përpjekje për të identifikuar problemet dhe nxitur punësimin, sidomos në sektorin e fasonisë, ku sipas tyre janë disa qendra vende të lira pune. Ndërkohë, përfaqësues të sindikatave thonë se shkak për këtë gjendje janë pagat e ulta në sektorin e fasonerisë. Korrespondenti i Zërit Amerikës Pulmsulo ka përgatitur kronikën. Shkodra është nga rajonet e Shqipërisë që vazhdon të ketë nivel të lartë të papunësisë, me gjithë përpjekjet që po bëjnë zyrtarët vendor për të nxitur punësimin. Drejtori i Agjencisë Rajonale të Punësimit, Dot Mehmetaj, thotë se gjatë këtij viti janë hapur disa qendra vende të reja pune, çka dëshmon se biznesi i ndërmarrjeve prodhuese po tenton të zgjerohet. Por sipas drejtorit Mehmetaj, struktura e bizneseve në Shkodër, e ndërtuar kryesisht mbi biznesin fason, ofron kryesisht vende të lira pune vetëm për gratë dhe vajzat. Janë bërë mbi 500 punësime gjatë këtij 6 mujori, por unë nuk duhet të qëndroj këtij faktit, sepse po të krahasojmë edhe me punësimet e vitit kaluar ose 6 mujorit, ky tregues është shumë më i lartë disa fish, por mua më shqetëson fakti se ne kemi shumë vende lira të paplotësuara dhe po hasim vështirësi në plotësimin e këtyre vendeve të lira. Faktikisht në Shkodër, ndoshta specifikisht edhe me rajonet e tjera të vendit, për shkak strukturës biznesit kemi një problem. Sepse vetë ndërtimi i bizneseve në Shkodër me rrobat shqipësit, me fasonin kryesisht, është ndërtuar në mënyrë të tillë që ka shku gati selektive problemi i punësimeve vetëm për gra vajza. Sipas drejtorit të Agjencisë Rajonale të Punësimit, megjithëse në Shkodër ka rreth 500 vende të lira pune, në sektorin e prodhimit të veshjeve dhe këpucëve, numri punkërkuesve në këtë sektor është i ulët. Por ka edhe disa pengesa, këto më shqetësojnë që mund të zgjidhen, që tash bllokojnë pak disi situatën. Që janë disa shërbime të tjera, natyrisht nuk lidhen me funksionimin vetëm të zyrës punës, po janë shumë aktorë që marrin pjesë, pushtetit lokale me radhë, që ne i kemi biseduar, po i bisedojmë dhe janë pak a shumë në rrugën e zgjidhjes. Si është fjala vje shërbimi kopshtet qerdheve, që kërkon dy masa të shpejta, e para të tentojmë të zgjerojmë këtë shërbim, sepse kemi zonat pa mbuluara dhe natyrisht nana me fëmijë e kanë shumë të vështirë, shkojnë punë kur nuk mund të akomodojnë fëmijët e tyre në kopshtet qerdhe. Problem që është biseduar dhe është drejt zgjidhjes, siç është edhe shërbimi urban. Ma do mendjem se me zgjidhjen e këtyre dy probleme do të ketë një akses shumë më të madh në mundësinë e plotësimit të vendeve të lira. Ndërkohë, sipas përfaqësuesve të sindikatës së pavarur për Shkodrën, janë pagat e ulta ato që nuk po nxisin sa duhet gratë dhe vajzat për të punuar në industrinë e fasonerisë, me gjithë vendet e lira të punës në këtë sektor në Shkodër. Me aksionet sindikale, qeveria shqiptare ka rrit pagën minimale 220.000 lekë vjetra apo 22.000 lekë treja, ku asnjë nga këta punojës në fazonin nuk i merr 220.000 lekë, me gjithë luftën e madhe që po bëjmë dhe me gjithë firmat tona që po bëjmë qeverinë shqiptare që ti kontrollojnë këta nëpërmjet institucioneve dhe levat saj, ti kontrollojnë këta institucione që të japin dhe që të krijojnë mundësinë këtyre punojësve për një pagë deri, një punë deri. Pra, nuk marrin hakun e merituar këta punojës. Kjo është kyçi pse punojësit, pavarësisht se ka vende pune në fuzone, por kjo është kyçi i fjalimit tim për pse këto punojës nuk fillojnë punë atje. Për shkak se nuk paguhen, shfrytëzohen shumë dhe paguhen shumë pak. Drejtuesi i sindikatës së pavarur për rajonin e Shkodrës, Albert Tukaj, thotë gjithashtu se një arsye tjetër është se ndërmarrjet e fasonerisë kanë kryesisht një profil pune, atë të qepjes, që kanë mbështet punësimin në këtë sektor kryesisht të grave dhe vajzave, duke mbajtur kështu në nivele të ulta treguesit e punësimit për burrat dhe të rinj. Por Zëri i Amerikës nga Shkodra, Pulumsu